Vëllezër të dashur, edhe ju të pranishëm në këtë mëzgjid, lusë Allahun Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, këta fjalë që do të mundojmi mi prezentu para juve, inshallah së pari unë e kam dobi, pastaj dhe ju shka i ndëgjoni. Unë do të flasë një temë apo një përgjigje e një pyetjes që është breng, është i halli çdo kuna kohën tonë bashkëore, po thuj se nuk ulesh me një mexhlis apo me një ndetje, apo nuk takon dy shok me zveti. Ajo që është duke ndodhur kohën tonë bashkëore, këto trazirat, këto vujtjet e muslimanëve, duke kaj derti njëri me tjetrin, edhe lind pyetja duke i thënë a thua vallë, kur do të realizohet premtimi i Allahut ndaj besimtarëve. Edhe nëjna vetë dëshmitar që ajo është tetë evidente që ka ndodhur problemet, telashet, konfuset, derdhja e gjakit më të madhe, pothuajse është nga ana e muslimanëve. Më pastaj dëbimi apo përzanja nga vatani tyre apo refugjat, pesa dërmuese i përket anët muslimanëve, marrja e tokëve të shenjta, pasurit, resurset, edhe kjo pi okupohet nga vendet e muslimanëve. Dëshmitar vitet e kaluara, duke nis prej asaj që ndodhi në për vendet e Irakut, vendet ku janë të Afganistanit, me qindra fëmijë kanë vetë jetima, nga se nuk i kanë gjallë prindit e tyre. Ajo që është më herët në kohën në vendet e Palestinës, ajo është me dekatët të tëra, edhe meta e pyetja në trunin e besimtarve, a thua vallë, pasuria, gjaku, nderi muslimanëve, a thua vallë, kara aq lirë, çmimi i tij. Andaj përgjigje ndaj këtyre pyetjeve nuk kam gjetë ma precize në atë shka e ka dhënë një dietar bashkëkohor, Sejt Kutubi, Allah i mëshiroft. Ai si me pasqen tash gjallë, mja parashtruat pyetjen, ai ndërsa ka ndrujet para 60 vite e më shumë. Sikur se me qena aktual jeton me neve, atë përgjigjen që ka dhënë në atë kohë, është prezente edhe korrespondon me kohën tonë bashkëkohore. Ku ka folë me një tefsir, fi dhilal Kur'an, në hijen e Kur'anit, kur ka arrit tek ajeti i surës Anbiya, këtë pyetje që na e parashtrojme, ja kanë parashtruar Resulullahit alayhi sallam çusharat, ku është nal këtë dietari në ajetin 39, ku kanë thënë o yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum mu'minin. Atëre kumbet ai premtimi që gjithmonë ne i paraqitshim neve, ku është ajo korja fitores muslimanëve, po qofse jeni besimtar të sinqert. Edhe ky dietar i ka përshkruajt përgjigjen e kësaj pyetjes, e unë jam mundu t'u afroj juve, sikur që thash, inshallah kam mas pari dobi unë, e pastaj dhe ju shkeni prezent. Edhe fillon autori duke thonë, ndonjëherë vënohet ndihma dhe përkraja ndaj atyre që ushtrohet pa drejtësi dhe zullum, ndërsa ata nuk janë fajtor. Vetëm se thojnë Rabbun Allah,
Zoti jonë është Allahu xhaleshanu. Arsyet dhe faktorët për këtë vonesë fshihen në shumë urtësi. E para, ka thonë, ndonjëherë vonohet ndihma e Allahut nga se struktura e umetit islam Allah nuk është pjekur. Allah nuk e ka rritat kulmin e vllugit madh. Allah thot nuk i kanë mobilizu forcat dhe fuqit mes tyre, edhe ndoshta ju ka met me kontribu drejt kësaj kore suksesit, përderisa nuk e hapin potencialin e vetë dhe forcat maksimale, edhe këtu qëndron urtësia pse vonohet. Na ndëgjojmë prej trive që kanë vroll, kanë entuziazëm, kështu ka duke ndodhur në Siri, në Egjipt, në Irak. A thua vall, deri ku do zgjate kjo vujtje ndaj muslimanëve? A mundohen edhe ne i thojmë njëna prej tyre është ti ndoshta je i gatshëm, ndoshta ti si individual, ndoshta po thojmë e meriton me ardhmë ndihmë Allahut. Mirë po ti si individ, si strukturë e umetit, Allah nuk janë pjek gjanat. Edhe kjo është në pas parasysh. 2. Derisa umeti thot nuk e ve ndukje dhe në shpreje rezervat e ti të fundit. Derisa mos më ngel asgjë, pavarësisht kjo sa i kushton atina, nësa në pyetje edhe senin ma qëtërejt, duhet me afru për me arë ndihma Allahut. Na e kemi pas disa herë kur është në pyetje interesat personale. Interesat për marrit diçka nga kjo plaçe e kësaj dunjajës. Jo që hapmi na maksimumin, edhe ato shka i kemi rezerva që nuk i di askush, edhe ato tentojna mi harxhu, mi afru, vetëm ma arrit atë synimina ku shpresojme. Po të njëjtën plasirat edhe për çështën e fejes. Përderisa në nuk e hapme maksimumin edhe rezervat e tona, edhe kjo nëse na detyron edhe celin ma shtrejt me dhanë, javlen edhe do mos duhet me dhanë për ma arrit ndihma e Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. 3. Derisa ki umet nuk i provon këtë mjetët, këtë ato flijime dhe sakrificat, fuqit të fundit, këtë me dhanë, e më pastaj dë bindet njëre për gjithmonë, me një bindje të thellë, me gjitha ata shka jepti, edhe investon për umetin tanë dhe për shoqërien, nëse nuk i vetëdijshëm se pa mbështetjen dhe fuqinë Allahut, nuk mund të realizohet, dije se edhe kjo është një prej defekteve më kryesore dhe më madhështore, më elementare. Me gjithat mundi që kime dhante, duke një çdo kush prej vetës vetë, prej rrethit më ngusht, krejta jepsh mundin maksimumin. Më pastaj, ti jesh i bindur, sikur që me pa me sytë tu ndihmën e Allahut, përderisa nuk ja volos me mbështetjen e Allahut Gjeleshanu, nuk arrihet ndihma e Allahut. Kjo na shkemi duke pa, edhe umeti me arët ka përjetu të njëjta, ndoshta dhe ma rand edhe ma vështirë, derisa u ka ardhur ndihma dhe përkraja e Allahut Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. 4. Ndonjëherë vonohet për shkak se besimtarët duke vujt këto vështërsit dhe të lashet, fillon ki me basaba, e përfiton këto veti, ndoshta merret s'ka qenë i pajisur,
shikon vujtje në të djath, në të majt, në vendet botën arabe, tek ne, fillon mu kalit, e kultivon sabrin, durimin. Mundohet me fliju dhe me sakrifiku, ndërsa më herët nuk e ka dhënë asgjë më të vogël. E atëherë çka lind? Këtu lind lidhja jote me Allahun xhaleshano. Edhe kjo ndodh kur jemi në jetën të rehatshëm, kur kena komoditet. A keni po disi zbet lidhja e robit me Allahun xhaleshano. Sikur sa Allahu subhanahu wa taala i set këto gjanat me bën një ripërtrire mes ty dhe Allahu xhaleshano. Edhe kjo është ndodh. Ndërsa kur jemi në jetën të rehatshëm, komoditet, në arrujme Allahun xhaleshano. Andëgjo Rasulullah kur e ka këshillu Abdullah bin Abbasin, djalin e Al-Jazveti, ka thënë: "Ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi shidda." O voglush, njehe Allahun kur je në bollok. Allah të nje tyje kur je në jetën e vështirë. Shumica njerëzve, përveç ato të cilët Allah i ka përfshirë në rahmetin e vet, këtë parim, këtë kriterë harrojnë. Kur janë komod, për shembull, sa për ilustrim, Allahu xhaleshano i ka dhënë evlat. Edhe kur i ka dhënë evlat, i është rritë fëmija derisa ka rritë atë moshën për të martuar, ky në vend se ta bëjë atë martesën e djalit vet, në përputhje me parimet islame, duke bë me atmosferë islame, ai çka bën? Kënaqësi me Allah, rahati, Allah i dha mirësi e vlat, për marton, si e bandarsën duke harru Allahun xhaleshano. Përzire bura e grash, me muzik, do shta dhe me alkohol. Këtë rast, ky nuk e duke njoft Allahun xhaleshano. E më pastaj kur sprovohet ke, atëre tenton dhe mundohet që ndihma e Allahut me intervenu, mirë po ky më herët nuk e njeh ka Allahun xhaleshano. Edhe kam sjell dy shembull në historinë islame, ata të cilët e njohshin Allahun xhaleshano, kur ishin rahatshëm, edhe qetë, Allah i ka njoft momentet dhe çastet më të vështira. Në të kundërtën, ata të cilët nuk e njoftën Allahun, kur ishin jetën qetë, as Allahu xhaleshano nuk e njofte kur ishin në jetën të vështirë. Shembull, Yunus a.s., pejgamberi i Allahut, i cili Allah e dërgoi me një popull që me ftu në besimin një, në akidën e pastër, në monoteizmin e pastër, duke u largu nga besimet e kota, nga besimet e fllëqta. Yunus a.s. e dha të mundin maksimum, mirë po populli vet nuk ju përgjigj ftesës. Edhe çka? Yunus a.s. u largu nga ata. Pasi që u largu, do t'i bisi shkurt, sa është ngjarja është e gjatë. Pasi që u largu nga populli vet, vendosi me shku me një qytet tjetër, hypi me një ani, në mes aty ishin edhe disa të tjerë, duke lundru me anijen, filloi valet e detit me ardhësim të madhe, derisa i pronari tha: "Dikush nga neve ka bërë një mëkat, një gjuna, që është duke ndodh kjo sprovë dhe të lashe." Edhe filluar me bat shortin me zveti, derisa shorti i ra Yunusit. Këti pronarit e vin këtë top për Yunusin, nga se ta kjo është musafiriri, ai do të bëjmë për së dyti herë shortin, për së dyti dhe për së treti i ra hise pjesë Yunusit. Edhe nuk i mbet zgjedhje tjetër, tha: "Ngriu, hedhu prej këtuit, se tek ti qenka boshti i problemit." Edhe Yunusi, pasi që ra në deti, e kapi peshku. E në ato qaste më të rënda, më të vështira, ku am pyetje më shpirtja, jeta, Yunusi a.s. ai nuk i kish pasaru Allahun edhe kush jetën komode të raqëm, tash nuk përon e që hiq, edhe boni atë lutjen për të cilën
Rasulullahi a.s. na ka këshillu kur ka dukush për jo dhe një breng, dhe një hal, edhe lut Allahun ma të lutje, ma të formull që e ka lut Yunus a.s. Cëla ka qenë? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina dhalimin. Nuk ka Zot, nuk ka yni i cili meriton të adhurohet me të drejt pas Allahut, o Zot, unë i bane pa drejtësi vetës, unë jam fajtore. Kur e tha këtë lutje Yunusi, e Allahu Gjereshanu qka i tha? Ajo përgjith kësaj lutjes, kësaj kërkesës? Po, fastajabna lahu, na ju përgjigjëm lutjes Yunusit. A thua vallë, pse? Me një ajet Allah i ka thanë, falaula an kana min al-musabbihin la labitha fi batni ila yawmi yub'athun. Yunusi mos me pas qenë për atyreve njerëz të cilët më herët kur ishte i rehatshëm, mos me pas qenë në ato momente dhe ato qaste, mos me pas njoft mua, mos me pas bos zahire vepra të mira, sot që është në barkun e peshkut do të kishte ndet deri në ditën e kiametit. Mirë po, e ka njoft Allahu merët, edhe Allahu e nje. Janë në disa transmetime kanë ardhur robi kur e lutë Allahun Gjereshanu, kur ka të lashët vujtjet, kur e lutë Allahun subhanu ta'ala, me lashët i dhe kanë o Zot, një rob jot e ka një kërkes. Thot është në halë. E Allahu po i thoj ka me lashëve, oj me lashët e mija, shikoja regjistrin, dosjen. Ky më heret, a më ka njoft mua? A më ka falendru mua? Më heret, si ka pas raportet me mua? Nëse shfleton, thot, o Zot, ky të ka njoft më heret? Ka falë, ka gjëru, ka bë dhikër, në punë të mira. Allahu i drejtotat me laqëve, edhe na i akthemit me të njëtën, edhe na i njoft me. Në të kundërtën, nëse nuk e një Allahun, kur i njëtën e rahatshëm, kur ki komod, kur ki saltanat, si thojmi ne, e atërë, sprovohesh, o Zot, me det, rasti ma i frest i faraunit, njëtën. Farauni nuk ju përgjith kjeftesës Musait. Ai pretendoj kësa është Zot. Edhe kur erë momenti që Allahu të dënoj të ndëshkoje faraunin, Musai me gjematin e vetë e kaloj detin, shpëtoj farauni duke ju bashkanëgjit me ju vërsul Musai dhe gjematit vetë, atërë ndërhyni Allahu Gjereshanu dhe filluan dalgët valet e detit duke ardhë ka faraoni edhe peshen momente qasët e vdikjes. Në ato momente i drejtojt Allahut. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Po, unë i besoj ati Zotit të Musait dhe Harunit. Në qastet e fundit. E shikoj e përgjigjen, a ish përgjigja Allahu Gjereshanu me të njëjtën, sigur se Yunusit. E Allahu shka i tha, el an, o qad asejte qabli, ta është të erë momenti, ndërsa më herët nuk më njëhe transmitimet kanë orë të njëtën, o Zot, o robijot, kërkon dimën të anë, ka disa kërkesa dhe oferta në zorësht, shikoj e regjistrin, a më ka njoft ki marët? Jo, Zot, as një vepër nuk ka, as një pun të mirë, as një projekt që atë këna që ty nuk e ka, Zot, edhe ne nuk e njofme. Edhe ne nuk e njofme. A e shikut? Na tash kërkojmë ndimin Allah, nga se kemi nevoj, vështërsi dhe të lashe. Baja një logaritje, kalkulite jetës tane, më herët, kur ki pas shëndet, i rahatshëm, familje, komoditet, siguri, a e ki njoft Allahun, ki qenë korekt më Allahun, i sinqert më Allahun, ndaj normëve të Allahut, thjesht vetë. Nëse ki qenë që ki njoft Allahun, edhe Allahun subhanahu wa ta'ala të njenë. 4. Ndonjëherë vënohet ndihma e Allahu Gjereshanu nga shkaku se
besimtarët duke ndje vuajtjet, duke ndje këto telashe dhe këto persekutime, e përvecon i veti sabër, durim. Më pastaj fillon me fliju, me sakrifiku. Kjo rezulton lidhjet fort me Allahun, nga se merët nuk i ke njoft. Tash afrota afërsia jote me Allahun xhaleshanu, sikur se që do të thuesh, do me ripërtri marrëveshjen me Allahun xhaleshanu. Edhe kjo është në dobi dhe në favor për ty. Se mos me pasqen edhe kjo urtësia e Allahut që mi spërvu njerëzit, ishte zbe lidhja me Allahun. Asnjëherë nuk ishte interesu për Allahun xhaleshanu. As i kishte ndërgju për raportat dhe normat e Allahut xhaleshanu xhalla xhalalu. 4. Festa ndonjëherë vënohet ndihma e Allahut nga fakti se ummeti islam, bashkësia islame në botë, në atë luftën që e ban, edhe atë sakrificën dhe kontributin që ka jep, ndoshta nuk e kam bështet ekskluzivisht Allahu xhaleshanu. Ndoshta mundin, sakrificën që ka jep, investimin, ndoshta nuk e ban për lirit Allahut. Ndoshta ka ndaj prapavije, duke e nis nga individualisht, pastaj rrethin ma gjanë, ndoshta me shoqata, ndoshta me organizata, thojnë, o gjatë që shka ojë duke ndodhë, mashallah ligjerata, mashallah derse, mashallah aktivitete, lëvize pandam, deri kur kjo? Ndoshta akoma palesen sinqert në aktivitetin që ka e bajnë, duke pretendu se ata duke promovu islam, ose ka ndonjë prapavi interesi, ose do me demonstru forcë karshi armikut. Nuk e ban atë luftën gjihadin për hir të Allahut, ka diçka që e ka një los. Ala akoma nuk o i gjvesht prej gjanave që ka e ka në dytja kanë përli sinceritetin me Allahun xhaleshanu xhalla xhalalu. Andaj kur është pyetur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për 3 persona, o i dërguari i Allahut, një person lëfton për famë, tjetri për fanatizëm, tjetri për qëllime objektive X, Y. Cili nga këto është duke kry apo duke bë për hir të Allahut atë mundin dhe atë lodhin sakrificën? E përgjigja ka qenë ai cili lufton, ai cili mundohet, ai cili lodhet raskapitet dhe përpiqet, që ketë atë mundin ta bëjmë për pushmëri, që me ngret fjalën Allahut, jo famën e vet, jo emrin e tij, jo ku e di prapavia, vetëm sinqerisht për të Allahut. Kjo është për hir të Allahut, që do thot me pyetja, ala hapur, a thua va, në lëvizat dhe aktivitetet tona që i bojmë na, duhet ja parashtrojmë vetës, mora jemi të sinqerta, mas kësaj dojmë diçka tjetër, duhet kjo, nuk duhet robi, mrena mëngjesit mbrëmjes, a disa lëviz njëti, a disi qarkullon, kur gjatë nuk qarkullon gjaku në trupin njeriut, sikur të qarkullon njëti dhe zemra. A nuk e kënë dëgjuar fjallën e Sufjan Thaurit, gjdo arë që jam mundu kam luftu, thot, që të jetë sinqerisht, njëti për të Allahut, vetëm se në dilke në anën tjetër dhe u kultivojke. Ka unë bjell kjo, dhe ta shumë mundova, ata që njën generata me ardhë, që nuk përsëritët, edhe mos të lodhmi që na me ba gara, rivalitet me ata, asesi, ata i kanë thamë, për neve jenë bramje, në gjdo orë duhet logari vetjes. Edhe kjo mundet me qenë një për shkaqeve, pse vënohet ndihma e Allahut. Më pastaj thot se në kutubi Allah i më shëroft, do njerë vënohet ndihma e Allahut nga se e keqja, ndaj së cilës luftohet që e keqja,
kamet e përzir me diçka të mirë. Edhe duhet derisa nuk met asgjë e vogël për të mirës te keqja, vënohet ndihma e Allahut. Se tek ajo keqja reanash diçka nga e mira, e këto nuk mujnë me shku bashkarisht dhe paralel. Ose e keqe, ose e mirë. Ose shkatrohet tërësisht çka ka mbet nga grimca e të mirës, e të mete vetëm e keqja, atëherë definohen dhe qartësohen gjanat. Më pastaj ka përmend prej shkaqeve tjera, ndoshta ndonjëherë thot vonohet ndihma e Allahut, nga fakti se kjo gënjeshtra e të kotës, e batilit, kundër se cilës lufton ummeti islam, Allah nuk është zbulu plotësisht njerëzve. Allah disa nga ummeti jon nuk di me dallu se kjo palë është e kotë. Fakt më i gjallë kena dëshmitar, ja Egjipti. Ndoshta Allahu xhaleshanu u avanon këtyre mos arritjen atyre çka projekte që do një vendos me instalu, duke ja bë me dije se aty ka Allah njerëz të cilët shfaqen para të tjerëve se na kemi hak, rivalitet, kemi të vërtetën, na jemi ata të hakut, mirë po ka ndeshje, edhe vonohet të zbulohen. Kjo i përngjan tek ne i thojmë në Maqedoni rengen, ata të cilë janë smuar nga gjoksi, duhet shkojnë ato mjete, nga se nuk vërejet dukshëm, duhet inqezim kështu i thuan të thellë. Edhe këto ndodhin, është duke vënu dëshira jote e flak që ti shef se ato të udhëheqen umetin, ato të udhëheqen botën. Mirë po ka të përlim në mesin e tyre. Pastaj ka thonë, akoma mjedisi ku jeton nuk është i gatshëm me prit islamin apo kushtetutën islame shariatin. Ti si grup do të afrosh mja prezentu, mja promovu ati rrjetit ku jeton, mirë po, akoma nuk janë pjekt, që ndoshta kemi instalu ama, kur vjetë aplikimi dhe zbatimi, kemi gjetë se si e refuzojnë, nuk e pranojnë, do të habitë, subhanallah, si mor, nuk e dojnë kushtetutën islame, shariatin, që është sistem më i përkryrë, për çdo kohë, moment, për çdo njerëzit, për ata mundet me shkel edhe shkaki i vonesës. Për ta, vëllezër të dashur, ndihma dhe përkraja Allahut e ka çmimin e vet. I ka ata ngarkesat dhe obligimet dhe detyrat e veta. Allahu e lëshon ato çaste dhe momente kur janë të gatshëm njerëzit ta pranojnë me zemër të plot. Do mos duhet plotëson kushtet që i ka caktu Allahu subhanahu wa taala, e më pastaj paguhet çmimi që do thot përgatitet ambienti, atmosfera, edhe atëherë vjen ndihma e Allahut xhaleshanu xhalla xhelalu. Kjo që ka na e përjetojme, të regove kam përjetuar dhe umetet më herët. E kam përjetuar pejgamberët e Allahut që janë krijesat më të dashur. Nga se pejgamberët janë njerëzit më të mirë. Më të mirë se ato nuk ka. Ata janë më të zgjedhur nga ana e Allahut xhaleshanu xhalla xhelalu. Janë zgjedhur. Edhe kjo zgjedhjen që e ka bërë Allahu xhaleshanu nuk e ka bërë spontanisht. Edhe kjo është ka duke ndodhur tash. Këto të lashët, edhe këto nuk janë spontane, edhe këto e ka një farë program, zgjidhja njerëzve në atë kohë të pejgamberëve, edhe s'ka qenë spontanisht, ardhe juve që keni ardhur në prezentimin e këtij seminarit, edhe kjo nuk ka spontanisht, ka vërejt Allahu xhaleshanu se në gjokësat e juve, ka hajër dhe mirësi, edhe jeni përgatit. Për të Allahu ka thënë Kur'an, "Walau alima Allahu fihim khairan la asma'uhum." Allahu subhanahu wa taala
me pas vëret tek ata të cilët nuk janë prezent tek na, nuk janë për xhamia tona, nuk kanë në umbredhën islame, me pas vëret Allahu se ka ndonjë mirësi, ja kishte mundsu Allahu mi ndëgju fjalët e Allahut. Ndokush për ju e thot, o hoq, ka dëshirë, s'ka dëshirë, na du të më afru, Allah du të më afru këtë mundësinë. Allah ishte përgjithës pyetjes në vazhdim duhet thonë, wala asmahum wala tawallaw wa hum muridun. Po qofse ja kish mundsu mi ndëgju ajetet, fjalët e Allahut, porosit dhe mesazhet, ata ja kishin kthy shpinën Allahu xhaleshanu. Edhe kjo zgjedhje është interesant. Ibn Qayyim kur ka përmend se si Allahu xhaleshanu e ka bërë për zgjedhjen prej krijesave. Ka fillu duke thonë, Allahu ka zgjedhur nga gjithë njerëzit, i ka zgjedhur pejgamberët e Allahut 124.000. Më pastaj ka bërë për zgjedhjen 124.000, ka zgjedhur 313 rasul. Më pastaj ka bërë për zgjedhjen prej tyre ka bërë 25 në Kur'an që i ka përmend. Pastaj prej tyre ka zgjedhur 5 ulul azm, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa dhe Muhamedi alayhi salam xhamian. Më pastaj ka bërë 2 Halilullah, miqtë e Allahut. Më pastaj ka zgjedhur vullën e gjithë pejgamberëve që ka vulluar më zinxhirin e pejgamberit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj prej këtë njerëzve pas pejgamberëve ka zgjedhur umetin ton. Nga umeti jon ka zgjedhur ka zgjedhur 3 gjeneratat që quhen salafus salih. Pastaj prej këtyre 3 gjeneratave ka zgjedhur sahabët. Më pastaj pet ka bërë përzgjedhje, prej tyre ka zgjedhur Ahlul Badr, ata të cilët morën pjesë në betejën e Bedrit, që është dallu haku prej kotës, që ka pas mbi 300 apo 310, 313 apo 314. Pastaj prej tyre ka bërë përzgjedhje, ka zgjedhur Ashar al-Mubashirin bil Janna, 10 të përgëzuar me xhenet. Më pastaj ka bërë përzgjedhje 4 xulefat, më pastaj ka bërë 2, pastaj ka zgjedhur Ebu Bekrin. Pastaj ka zgjedhur prej krijesave tjera melaçet, prej këtë melaçe ka zgjedhur 4 melaçet. Ka zgjedhur Xhibrilin, Mikailin, Israfilin dhe melaçen e vdekjes. Prej këtyre ka bërë përzgjedhje pet liderin e gjithë melaçeve, Xhibrilin. Më pastaj ka zgjedhur prej këtë ditëve ditën e Arafatit apo ditën e Bajramit, që ka polemik tek dietar. Prej këtë netëve, netën e Kadrit. Prej këtë vendeve në tokë, nga parcelet e tokës, e ka zgjedhur Mekën. Nga krejt xhenetet, Firdausin, prej 7 kaqeve, katin e 7. Këtë përzgjedhje nuk bëhet spontane, vetëm se e meriton edhe ja afron Allahu xhaleshanu. Edhe kjo është ka duke ndodhur nga vështirësitë të lashet aktuale, nuk janë spontane. Na ndoshta duhet të paguajmë deni faktura po çmim. Allah nuk i dënon vetëm se njerëzit e meritojnë. Pejgamberët e Allahut janë sprovuar derisa kanë udhëheq. Por ata është ashtu pyetja Imam Shafii kanë thonë, njeriu a duhet me udhëheq, a duhet të sprovohet njëherë? Ata qeverise, ato udhëheqe ndonjë grup, ndonjë shtet, apo duhet fillim të sprovohet? Jo, ka thënë fillim sprovohet, pastrohet, kalitet, më pastaj është i gatshëm të udhëheqë. Pejgamberët e Allahut janë sprovuar. Hatta zulzulu, wa rasulu, walladhina amanu, qalu mata nasrullah. Pejgamberët e Allahut, ata të cilët kanë qenë klani rrethi më i ngushtë, janë sprovuar me sprova të çuditshme, kanë thënë, ku mbet më ndihma, ku mbet ndihma e Allahut. Bile Hudhaifja radiallahu anhu tregon një rast në luftën e Ahzabit, ka qenë prej luftave më të vështira dhe më të repta. Ka qenë frikë e madhe, ftoft i madh. Në luftën e Ahzabit u ngrit Resulullah dhe tha, cilin nga juve po shkon tek armiku edhe më sjell lajme, unë do t'jem dërmjetësues tek Allahu m'ia garantu xhenetin. Asnjëri prej tyre nuk përgjigjet. Resulullah me gojë po dëshmon thot, banori xhenetit, garantoj xhenetin, ai cili shkon tek armiku edhe më sjell lajme. Hudhaifat asnjëri nuk i përgjigje. Frik, sprov, telash, asgjë s'kin në punë sprovu. 2 3 herë ka thonë, u kthye fal namaz e 5 për së tretë tha, kush nga ju shkon tek armiku dhe më sjell lajme çka është duke ndodhur, do
do të dërmesoj tek Allahu që të bëhet për banor xhenetit. Asnjëri. Më pastaj tha kum ya Udhaifa. Ngri o Udhaifa. Thot Udhaifa, mos më pas përmend Rasulullah, vallahi nuk isha ngrit. Subhanallah. Çfarë frikë madhe? Po, Allah ka përshkruar ka thënë Kur'an. إذ جاءكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله ظنونا. Përkujto, o musliman, o ti shka lexon Kur'anin, përkujto kur erë sahabëve nga lart, tmerrë, frikë, vështërsi, o min asfal minkum, edhe nga poshtë filluan kanë ju dritë sahabëve. O i zagat e lepsar, syt ju me të nështanë, qka më është duke ndodhë? O e balagat il kulub el hanajir, zemra shpirti do kemi dalë jariti në kufin, hududin e fytit. O të dhunune, billa i dhununa, filluan edhe me shku mendime që nuk javlet, ndaj Allahu Gjereshanu. Duke mendu, pastaj, hunalike butujle el mu'minun, o zulzilu zilzalen shedide. E për më arriti lider më udheqës edhe më kanë pozit lartë, Allah i thot këtu ne i sprovuam besimtar edhe me një frat dridhe trondite të qoditëshëm. Ne alaku ma se kena përjetu këto friga, trishtime, këto fobia, duhet ka litje për me arrit ndimen dhe për krarën e Allahut Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. Ajetet janë të shumta, edhe hadithet flasin se besimtari sprovohet, nuk ndalet. Derisa pastrohet kalitet. Alif lam mim ahasiba an-nas an yaqulu an yatruku wa yaqulu amanna wa hum la yuftanun. A menduan njerëzit? A nuk bëjnë llogaritje njerëzit? Se ne kena milan, kena mi braktis, kena milan rahat, vetëm të deklarohen me deklarata dhe me thanja. Na kene besu Allah, ne jena musliman. Pa i sprovu test, o laqad fatana alladhina min qablihim, por nuk keni as të parët, as të fundit, për para juve janë sprovuaj umete më shumë, derisa ka dalë shesh kush është i besueshmi, kush është ai i cili ka përgënjeshtru. Pastaj Allah ka thënë wala yasha'u Allahu lan tasara minhum walakin liyablukum ba'dukum bi ba'd. Allahu, po donte Allahu kishme jo hakmer armiqve të vetë. Po donë Allahu Gjeleshanu, o emru kun fejekun. Allah i urdhë i ti është bau dhe baut, nuk ka nevojë ati mbledhje, diskutime, kujt diçka, seansa. Allahu e ka ushtrin e vetë, bau edhe baut, me bau. I akmert Allah. Mirë pa Allah do të nësë provojnjeve. Na kalite me këta raste. Shkur, du të përfundojim, ka fundi, ato neve që ka faktorët në ndihmojnë neve që më kanë stabil në këto sprova, edhe ta meritojnë ndihmë dhe në përkrajnë Allah, edhe mos të dopsojmë, ja për të mërzit me piklu me esha duke ndodhë, imani i paluatëshëm i besimtarit, ajo shkakton mrekulli dhe çuditëra. Për ta Allahu në kësi raste në ka eduku dhe në ka thonë, o la tehinu, o la tahzenu, o antumul a'launa in kuntum mu'minin. Asë si mosu dëshpronu. Kjo që ka ndodhë. Po du të më të dhënë kuraja, motivim, qka? Që më të ba me di sa kuma së qenë këmi na. Jo ti mu dupsu mu likështu, o la tahzenu, asë mu piklu mërzit. O antu më lalon, ju keni më kanë kokë, dë ngritur. Kur? Ju keni më kanë ma krenar. Bishart in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar sinqert, nëse jeni me besim të kullum, nëse nuk ke veshni me besimet të thliqura, me shirkjate apo me kurfeate, apo me bestitni, me ala populli, në ala kuma beson me besimet të thliqura të dyta, e cila ja vënon ndihmën e Allahut Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. Edhe Allahu ka bo obligim vetës vetë, wa kanu haqqan alejna nasrul mu'minin. Thëtë Allahu, ja kemi bo vetës obligim, mi e dalë ndihmë besimtarve. Mira ja, e do të më plëksu kushtet, edhe më paguka çmimi i vetë. Pre gjona vështë vejpat e mira, ta mushmi bagashin me vejpat e mira. Dëmos, shfrytëzoj rastin dhe momentin, me vepra dhe me punë të mira,
këto ta ndihmojnë procedurën, procesin, sa më shpejt mos vonohet ndihma e Allahut. Allahu ka thënë Kur'an: "Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ard." Allahu ka premtuar. Premtimi i Allahut nuk thjet asesi. Ju ka premtuar besimtarët të cilët besojnë bindshëm në Allahun, edhe ndjekin dhe e manifestojnë me vepra të mira se do t'ju bëjmë udhëhec halife. Nuk e vlen tokë me pas halife mos besimtari mi qeverisë musliman. Kjo kur s'ka ndodhur. Vetëm në këtë shekull e fundit, nga se ne jemi dobësuar deri më në limit aq poshtë kemi rënë. Veprat, do mos vepra punë të mira. 3. Devotshmëria dhe friga Allahut. Të ruhemi nga haramat. Kjo është komponent element që në animon sa më shpejt më arë ndihma Allahut. Allah i ka thënë: "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Po të ishin njerëzit, banorët e një fshati apo një qytetit, të besojshin me besim të shëndosh, pa një llos, wattaqaw, edhe murujt nga haramat, që në kupton, takvallëk dhe vëshmëri, lafatahna alayhim barakatin, ne e kishmi hap depot prej qiell, bereqetin, frytet, mirësit prej lartë, sa atje kanë vendi stacionin mirësit, ndihma, mirësit, nimetet, këtë prej lartë. Fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard, e kishmi hap prej lartë bereqetin, edhe në tokë, mirë po njerëzit përgënjështronë Allahun xhaleshanu, edhe e meritojnë ata çka e meritojnë. Nuk du të zgas, du t'ju lë një 10 minuta pyetje, nga se kështu ishte programi, në lidhje me temën, duke mos dalë jashtë temës. Kjo do t'jetë ajo pyetjet le të konkretizohen lidhje me temën. Këto ishin ato fjalë që më kujtuan, duke lutur Allahun xhaleshanu xhalla xhelalu, të janë sinqerta vetëm për ati, të kam dobi ju në pas edhe juve. Allahu ju shpërbleft, alhamdulillahi rabbil alamin.